Kam një pyetje, thot pyetja e radhës, nëse bashkëshortja e dëgjon burrin e saj, mirë po e ngren shumë zërin larti, cilë është gjykimi? Duhet me bërë durim edhe duhet me e zgjidh situatën, si më thënë, dal nga dal. Pra është diçka që njëri mund ta ketë marrë si ves nga familja, nga shoqëria ku ka jetuar, dhe nuk duhet parë si diçka shumë, do të thonë, e rëndë, por është pjesë e Zotit dhe mendimin e Zotit do të korrigjohet kjo lloj situate dhe do të përmirësohet situata.